Alma Beqiri, 26 vjeç, është arrestuar ditën e sotme nga policia e Korçës në kuadër të operacionit Postmail. Ajo ushtronte funksionin e agjentes së shërbimeve postare të postës private ADEX në Korçë dhe Pogradec dhe dyshohet se gjatë periudhës 2021-2023 ka përvetësuar një shumë prej 3 milion eurosh. Si pas policisë, ajo shpërndante pako të ndryshme postare për llogaritë të subjekteve të treta dhe shumat monetare që i arktonte nga klientët nuk i ka derdhur në llogarinë e subjekteve tregtare shitse dhe as te kompania që kryente këtë shërbim. Alma Beqiri mësohet se shumën e konsiderueshme ka investuar në blerjen e pasurive të paluajtshme dhe të bizneseve tregtare në emër të vet dhe të familjarëve të saj. Ajo u vendos më pranë nga pasetimeve dymujore dhe në cilësinë e provës materiale, u sekuestruan dy automjete në përdorim nga 46 vjeçaria. Policia njofton se vjen puna për identifikimin dhe vënjen përpara përgjegjësisë ligjore të shtetasve të tjerë, të dyshuar të implikuar në këtë skemë mashtrimi.